ndërsa tani do të flasim për një festival vërtet të veçantë dhe unik në llojin e tij, bëhet fjalë për festivalin e letërsisë Zanat, i cili po realizohet, është organizuar në Mitrovicë, atje ka filluar dhe atje po mbahet. Detajet sa i përket edicionit më të ri, ne do i diskutojmë bashkë edhe me projekt menaxherën, zonjën Ardiana Koliçi. Përshëndetje, faleminderit edhe për juve. Atëherë është hapë mbrëm edhe edicioni 4 me radhë i këtij festivali. Si nisi? Gjithçka ka shkuar shumë mirë. Ke kemi bërë hapjen e festivalit në hapësirat e Muzeut të Qytetit të Mitrovicës, ku nata e parë ka qenë nata së bashku me shoqatën e komunitetit të verbërve këtu në Mitrovicë, ku mund të themi që ka qenë një ngjarje shumë e veçantë. Dhe gjithçka ka shkuar për mrekulli dhe gjithashtu ka qenë pjesë e grupit të shkrimit kreativ ZA, ku janë të rinjët e Mitrovicës, të grupit të shkrimit dhe të krijimit kreativ. Gjithçka ka shkuar për mrekulli dhe tani jemi më në ditën e dytë dhe do vazhdojmë edhe me datën 24 dhe 25 maj. Vlen të theksohu se ky festival është një ngjarje e cila synon me bashku komitetet për mes festimit të kulturës dhe është një festival e cili mbështet krimin inovativ kulturor edhe synon me lesu në dëtimin e besimit lokal si dhe ati rajonaj. Ne po kemi mundësin, po ju drejtojmë Ardiana, që të shojmë edhe fotografit të cilat kanë qenë nga ceremonia hapë se mbrëm e që realisht po duket se po ka interesim shumë të madhë për të përcjell nga afër këtë festival me të cilin jemi familiarizuar që të gjithë. Por të ndalemi te këto ditët të cilat të pritën që të organizohen, a mund të shpalosim edhe detajet të tjera sa i përket programit javor të këti festivali? Pa tjetër, festivali për vjetën përpi një sërë aktivitetesh, si që është promovimin artistëve, përgaditin e programeve edukative për moshat dhe për komunitetet të ndryshme, ku normalisht me tekst të veçan kemi të rinjët dhe gratë artiste nga Kosova. Shumica aktiviteteve zhvillohen edhe në pjesën veriore dhe në pjesën jugore të Mitrovicës, si një shkëmbim kulturor i vazhdueshëm në përmjet artisteve dhe Balkanit. Tema si veshme vetë festivalit është se me artë shërohemi dhe është një teme cila përmbledh fuqinë transformuese të letërsisë dhe artit për të shëruar, frymëzuar dhe bashkuar komunitete. Ne si festival synojmë të nxitim dhe kërkojmë mirëkuptim kulturor, të promovojmë dialogun dhe të frymëzojmë një vizion të përbashkët qasja dhe uniteti këtu në Mitrovicë. Si që përmenda më herët, sot me datën 23 maj, kemi ekspozitën e fëmijëve, cila është si rezultati punëtorive të cilat kanë zgjatë gjatë javës së festivalit. Dhe gjithashtu me datën 24 maj, duke filluar nga ora 5, kemi dy shkrimtare austriake, të cilat do të vinë dhe do të mbajnë një orë letrare dhe do të shkëmbejnë përvojat të tyre me artistë dhe të rinjtë të tjerë në Mitrovicë, duke filluar nga ora 5 në hapësirat në veri. Gjithashtu, prej orës 7 është ngjarja qendrore, e cila gjithashtu ndodh në Muzeun e Qytetit të Mitrovicës, ku shumë poet me emër kosovar dhe gjithashtu e cila përcillet me një performancë muzikore, do të përmbledhë mbrëmjen qendrore, çka është e veçantë dhe mund të theksojmë që ndoshta po ndodhet edhe për herë të parë në Kosovë, është e gjithë festivali dhe e gjithë nata qendrore të përcillet gjithashtu edhe me gjuhën e shenjave aty për aty. Ne si festival përpiqemi që të bëjmë një përfshirje të gjitha komuniteteve. Andaj edhe në vitin e kaluar, në edicionin e kaluar të festivalit, ne kemi publikuar dhe librin e parë në gjuhën Braille për komunitetin e të verbërve. Përgjë që jemi shumë të lumtur se vetë prezenca atyre dhe hapja festivalit në ta ka qenë një mrekulli për ne. Shumë e qëlluar, Ardiana. Kjo është viti 4 me ratë që po organizohet kjo festival. E thamë disa ratë dhe që tashmë të gjithë janë njoftuar, të gjithë po e duan këtë festival kushtuar letërsis. Por si do t'i përshkruanit këto vitet organizimit? Kjo viti 4, është më i lehtë apo më sfidues për të bërë? Realisht viti më të pidues ka qenë viti kaluar, ku edhe prej vitit të kaluar ka dalë edhe vetë tema me artë shërohemi. Ka qenë gjatë edicionit të vitit kaluar ka qenë periuda kur ka qenë situata gojja tensionuar në veri për shkak të disa incidenteve politike në pjesë, ku kemi pasur shumë poetë të cilët kanë rëdash të vinë edhe nga vendet e tjera të Balkanit, se duhet theksuar se festivali letërsisë është ndërkombëtar, nuk është vetëm festival lokal. Dhe për shkak të frikës të sigurisë, shumë prej tyre s'ka pas mundësinë të vinë dhe të marrin pjesë në festival, gjithashtu edhe bashkëpunëtorët tonë prej pjesës veriore nuk kanë pas mundësinë të marrin pjesë në natën qendrore të festivalit. Se cilën vetë të pas parasysh edhe situatën e cila ndodhet në Mitrovicë, ka qenë e vështirë krijimi i festivalit, mirë po vitin e kaluar mund të themi që ka qenë pak më e vështirë,
po ju e pa menaxhueshme. Dhe gjithmonë duhet gjithçka të shohim pak me pozitivitet dhe të gjithë ta shohin që Mitrovica është një vend që mund të krijojë gjëra të bukura dhe bëjnë shumë gjëra të bukura. Andaj unë i ftoj të gjithë të cilët kanë dëshirë të shohin diçka të bukur, të vinë dhe të na vizitojnë nesër, duke filluar prej orës 7 në hapësirat e muzeut në Mitrovica. Ardian, një gjë e cila duhet të duartrokitur besoj, është edhe fakti se festivali tashmë është bërë pjesë e një grupi prej 2300 festivaleve në të gjithë botën, ku ka marrë edhe një etiketë të titulluar EFFE Label. Çfarë nuk kupton kjo etiketë? Kjo etiketë nuk kupton që festivali është pjesë e festivalit ndërkombëtar në gjithë botën, dhe realisht ka qenë shumë nderë për ne që të jemi pjesë edhe këtij festivali, se si që theka, festivali që nga edicioni i tij parë vetëm ka dalë në festivalin ndërkombëtar, dhe kjo na mundëson neve që përpos artistëve lokalë dhe artistëve të ballkomit të mirëpresim edhe artistë nga vendet e tjera të botës. Andaj edhe me ndihmën e ambasadës austriake në Prishtinë, kemi ftuar edhe dy shkrimtarët austriake, Barbara Markovic dhe Frederike Gozvenier, të cila dhe të vinë dhe dhe të shprehin talentin e tyre dhe dhe të bisedojnë me të rinjët për njërat e bashkëpunimit si dhe për pjesën kulturore dhe letrare të vendit të tyre. Me qenë se përmendët të rinjët dhe takimet me këto shkrimtare vërtet të njohura, gjë e cila besoj se do t'ju ndihmoj që të gjithëve në mënyrë që ata të dinë edhe për mututje se çfarë duan të bëjnë me veten e tyre, do të shërbejnë ndoshta si shembull konkret i asaj se çfarë duan të bëjnë në të ardhmen. Si mund të bëhemi pjesë të gjitha këtyre aktiviteteve? Aktivitetet janë të hapura për të gjithë. Aktivitetet të cilat kanë ndodhur me të rinjët dhe me punëtorit të cilat janë realizuar nga mentor të letërsisë ekspert, kanë ndodhur me nxënës të shkollave të mësme, si në pjesën veriore dhe në pjesën jugore, do me thonë kanë ndodhur me komunitetet të ndryshme. Aktivitetet janë të hapura për të gjithë dhe të gjithë janë të mirë se ardhur. Grupi i shkrimit kreativ Zot tani më vetëm ka përfunduar, sepse duhet të theksojmë se festivali i letërsisë ka filluar tani e 6 muaj është në përgatitje sipër. Gjithashtu e kemi pas edhe pjesën e fëmijëve, ku kemi pas punëtoritë e tyre. Gjithmonë temat edhe tek pjesa e artit të cilën e shfaqet fëmijët, shfaqet krahas temës ku edhe kurohet festivali këtë vit, ku ata përmes temës në arsërohemi e kam paraqit pjesën e vetëvlerësimit edhe vetëshprejës së tyre. Pra ndaj, shumica e të rinjëve dhe fëmijëve të cilët kanë marrë pjesë në këto evente, ka qenë normalisht pjesës veriore dhe jugore të Mitrovicës. Ardiana, gjithashtu, vlen me theksu që pas përfundimit e festivalit, në fund të muajit shtator, do të shtypet edhe libri i 4 i letërsisë i festivalit, ku do të jenë të gjitha poezit e të gjithë poetëve të cilët do të marrin pjesë në ngjarjen qendrore e cila ndodh me datën 24 maj prej orës 7, gjithashtu edhe poezit e cilët i kanë shkruar veterinjët e grupit të shkrimit kreativ Zot. E ku po mbahen? Në webfaqen e festivalit të letërsisë Zona, gjithashtu do të paraqiten edhe të gjitha videot me përkthim në gjuhë të shenjave të gjitha poezive të lexuara. Shumë bukur. Ardiana, po të gjitha këto aktivitete, ku do të mbahen? Aktiviteti i hapja festivalit është mbarë në muzej, ndërka në datën 23 maj, do me thonë sa duke filluar nga ora 6, ekspozita e fëmijëve do të mbahet në hapësirat e 7 orte, organizatës kulturore në Mitrovicë. Me datën 24 maj, pjesa letrare me poetet austriake do të mbahet në veri, në galerinë Aquarius, ndërka që pjesa qëndrore e festivalit me datën 24 do të filluar për orës 7 të ndodhë në muzej. Prej orës, në datën 25 maj, duke filluar nga ora 6, kemi disa autore lokale të Mitrovicës, të cila dhe të shfalohet një orë letrarë dhe do të lezojnë poezitë e tyre, gjë cila dhe të ndodhë në hapsirat e 7 arte në Mitrovicë, ndërka shpjesa tjetër duke filluar prej orës 7 dhe të ndodhë në veri në galerin Aquarius. Me atë sa po kuptoj, ky festival do tjetë pjesë e përhershme, ndoshta po them kështu, e aktiviteteve kulturore të komunës së Mitrovicës, apo jo? Do të kthehet në një festival tradicional, sepse po ka interesim, po e duan njerëzit, me thekse veçanë të rinjët. Pa tjetër, gjithashtu, dje në hapin e festivalit letërsi zona ka qenë pjesë edhe drejtori për kulturin një dhe sport, zotri Faria Shari, i cili shprej interesimin dhe bashkëpunimin e ti
për në mënyrë që festivali letërsi zona që tani më vetëm më bërë tradicional dhe shumë të rinë për eduan letërsin dhe artin në Mitrovic, andaj ne i shprekume dhe në mbështetjen e komunës, ku pri fillimit të festivali deri më tani, festivali ka qenë mbështetur vetëm nga donatorët e jashtëm, që me knatësi ne vazhdojmë të punojmë dhe të vazhdojmë të punojmë, dhe pa tjetër që presim edhe për krajën e komunës që shpresoj dhe pa dyshim që do ta kemi, për deri sa edhe shfrytëzojmë hapësirat e muzeut të Mitrovicës që janë pjesë e komunës. E çfarë do të kemi tutje pas përfundimit të këtij festivali, Ardiana? Pas përfundimit të festivalit do të jemi në përgatitje të librit. Libri i cili do të përkthehet në tri gjuhë, do të jetë në gjuhën shqipe, në gjuhën angleze dhe në gjuhën serbe. Dhe normalisht, më njëherë pas përfundimit të librit, ne vetëm fillojmë përgatitjet për edicionin tjetër të festivalit. E që duhet të filloj shumë shpejt, sepse shumë shpejt po kalojnë këtë ditë. Ardiana, ishte kënaqësi që të realizojmë këtë bisedë bashkë. Faleminderit shumë, gjithashtu kënaqësi për neve, jeni më së të mirëseardhur, të ju shumë edhe nesër. Faleminderit shumë. Edhe kur do të keni nevojë në aktivitetet tona. Me shumë kënaqësi. Të dashur miq. Faleminderit shumë. Të dashur miq, pra, falenderojmë shumë që në një linjë të drejtë për drejtë patëm edhe përfaqësuesën Ardiana Koliqa, ajo e cila na tregoi detaje sa i përket edhe festivalit të letërsisë Zonat, i cili është duke realizuar edicionin e 4-të me radhë të këtij festivali, me shumë aktivitete, me shumë të ftuar. Mos harroni faktin se këtë bisedë ju mund ta gjeni përsëri në kanalin tonë në YouTube, RTV21, aty ku ne postojmë të gjitha bisedat që i realizojmë në kuadër të programeve tona. Është koha që tani të falenderojmë dhe shohim ofertat e miqve tanë afarist. Thank you.